Ajo që më nxori këtu është një shkresë të cilën Florian Mima, ministër i ekonomisë, ja dërgon Lulzim Bashës, kryetar i bashkisë. Dhe çfarë i kërkon? I kërkon privatizimin e teatrit të metropolit. Në Klapa shënon Floriani Teatri e Stradës për llogari të deputetit Astrid Veliaj. I vetmi aset kombëtar në dispozicion të Bashkisë Tiranës, i transformuar nga një kafene e degraduar në një teatr të metropolit, përpara se sa Lulzim Basha të shkonte në bashki, çohet për privatizim, jo për partneritet publik-privat, as për ndërtuar një teatr të ri të metropolit, në këmbim të një kontributi të Zotit Veliaj dhe në funksion të një përfitimi legjitim edhe të Zotit Veliaj pasi të investonte për teatrin e ri, por privatizim për të ndërtuar pallat. Pallat me dyqane dhe me dhoma gjumi. Natyrisht që Estrada është domen ekskluziv i Partisë Demokratike dhe është absolutisht e drejta, legjitime, e Lulzim Bashës, e Florian Mimës dhe e të gjithëve me radhë në ato oborë që për Estradën të kenë fjalën e fundit. Por, në rastin konkret, jemi përpara një shembulli nga qindra dhe mijëra shembuj që mund nxjerrim për të ballafaquar fytyrën e tyre kur flasin me fytyrën e pasqyrën e fakteve të punës tyre, që tregon se sa hipokrite është e gjithë përpjekja e tyre.